Që pas shfaqjes së pandemisë, këto pamje janë të zakonshme në rrugët e kryeqytetit. Aktivitetet të mbyllura dhe ambiente biznesi që janë në pritje për pronar të rinj. Agjentët e tregut imobiliar thonë se ka një ofertë të shtuar për prona biznesi për t'u dhënë me qira. Pas pandemisë, vëmëre se situata e qirave para biznesit është vështirësuar goxha. Kërkesa ka rënë në mënyrë të ndjeshme, edhe aty ku bizneset janë tani pothuajse me qira, po lëkunden sepse për të dhënë qirat, sepse sigurisht mendoj që 30-40% e ekonomist gja nuk funksionon. Jemi akoma ende në muajin e gusht dhe gjithashtu dhe korikun që lan pas, ku këto dy muaj nuk është se ka pasur ne kërkes për aktivitetet e reja të biznesit. Shpresojmë që shtatori dhe duke përfunduar dhe pushimet gjithë njerëzit do përqendrohen të fokusohen të puna dhe besoj që kërkesa do ketë. Por paralelisht me ofertën, kërkesa nga ana e qytetarëve që duan të bëjnë biznes është e dobët. Ky fakt ka bërë që çmimet e qirave për biznes të psojnë një rënje të lehtë. Tendenca është e tillë që kërkohet dhe po vazhdohet të kërkohet që të ulet çmimet e qirave. Rënja edhe tendenca për uljen e qirave shkon themi në tendencë në 10 deri në 20%. Këto 2 muaj, 3 muaj të fundit kemi pasur ambiente që janë liruar, për arsye të mbylljes së aktivitetit, por gjithashtu kemi pasur dhe një tendencë ulje të çmimit. Një ulje e vogël në masën 10-15%. Pas masave izoluese që ndërmori qeveria, shumë biznese të vogla kaluan në status pasiv duke mbyllur përkohësisht aktivitetin, ndërsa të tjerë ulën qepenat për shkak të krizës financiare duke mos përballuar dot kostot.